Kryeministri Ministri Edi Rama pritë të zhvilloj këtë të ejnë një vizit zyrtare në Francë. Vizita zyrtare në Paris e kreju të qeverisë shqiptare do të zjas dy dit, dhe ajo do të kulmoj me një takim e presidentin Emmanuel Macron, rrethore së të Kujtojmë se pak dit më par, edhe presidenti i Serbisa Aleksandr Vucic zhvilloj një vizit zyrtare në Francë, ku prit nga presidenti francez Emmanuel Macron.